Një 30-vjeçar është plagosur me pistolet në Malsi të Madhe, ndërsa është arrestuar autori. Shërbimet e policisë pas njoftimit se në vendin e quajtur Qafa e Bardalecit, në fshatin Vërmosh Malsi e Madhe, ishte plagosur me ramzjarrin një shtetas, kanë shkuar me njëherë në këtë adresë. Nga veprimet e para hetimore rezultoi se pas një konflikti për motive të dobta, shtetasi me iniciale GM kishte plagosur me ramzjarrin pistolet në dorë, shtetasin me iniciale MP 30 vjeç, i cili ndodhet tashmë jashtë rrezikut për jetën. Gjithashtu shtetasi GM ka dëmtuar automjetin e shtetasit DC dhe ka kanosur atë pasi i ka ofruar ndihmë shtetasit të plagosur. Ndërkaq pas disa minutash ndjekjeje, shërbimet e policisë kanë kapur dhe vënë pranë autorin e dyshuar, shtetasin me iniciale GM 55 vjeç. Në vijim të veprimeve nis procedim në gjendje të lirë për bashkëshorten e shtetasit GM, shtetasin me iniciale M, pasi ka qenë prezente gjatë konfliktit dhe ka kanosur shtetasin me iniciale DC.